Чего? Babosh. Qysh nuk ta rrosit jeliam, yliam? Po jes më më qyrët e veçane e pizi hyb limozin. Jo, po ti qyrësh, pak më rrash, më ka të rëmhoz, pak që ke varë puna, që ti varë... Së ti varë lizumine të mollë, se përshë shpjerë të në nëncë. O, Allah, i madhë. Na pruni zëti me të natë mirat limozin, o, zëti i madhë, falem në jera të shumë. Mëse mërzet ashtë që shë bosh. Pasha familën dalë, thaj kryta, thaj. Jo, pasha shpijet. Mësë mërzit se kse që tash? Mërzit në gjo lëmë. Mësë desha asni pik, lëja ti të mësë desha. Nuk e dite, qysh e më rritë, më në bob. Që pasha zotin në bik të kolit me hypo, kësa isha e lemon, një muzin me dhe okësha. Gishtat të komës dhe okësha. Mësë kaj se po thëmi mëshoj vetës me krya. Jo, tyve një mëshove. Ti kamariat vima një shampon qdo. Qyqe? Shampanjac? Që, kur ta lili në shumljok. Se? E po pashka shpirtin e në nëstasili kërujet të tërjere. Unë e kështë më zhite më po mirë muet e... Qëva që ma shampon ta, që ha momi pëtë me bje bre. Shqiptari dy gola i dhe me herë mu më pjanic, pa. Ani gjoni vë kjerë pëdu? Ej, të mësë pasha shpirtin e në nëstasili. Se? Mas qaj i rusi mësë me pimo, pëso kesh për kom. Uni me disciplin. Vëtolla i kesh të bje gërë që në kom të ljue. Qysho njeri vëtoll, ta më në rrinë ndishka me njerë me pi, e fuk e glëp. Qështë e kanë morë shok njerëzit vjetën? Kjo ve që fa ndjene më kom VIP. E pse? Pse ka të në Kosova s'kohim të lamurit? Po që më ndjere e shpirtë në njerëse për qysh nukohim. Qysh qysh nukohë që ta shurke loja basket vëllet, kër fitaj Kosova me njerë, kër e në shunë hymë këtë kërë nërhun. No, Po mërë vërë, njo e kemë që është me hunë, njo e kemë me gojë, i kemë dy hymë në. Cili kemë me gojë? Që e rrës flamurët bobë. Pa e është i Shqipënisë? Po që ajo e Shqipënië, Kosovë, po mërë vërë, si dhe ka tërësirës bilik një hanë e ishtë që si jemë në njo, bobë. Po mërë e kemë edhe në një flamurë? Po e kemë, bobë, që të flamurën me Shqipënje, po ke gjysa tjetër ta kryit, ka flyturu e është kuja ka që i do yla vetin, kryja, po, ova, lëkat, bobë, jem do punë. Nuk i merë vesh, po le mu së merë me politikë lu e lu e fuzbol të idjoli jam. Që po shash për njërë të nëzë mdoket edhe më rritër. O, Allah, i mrete më mdoket. Esë më mu! Që vaj të sikonë? Shime! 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 Esë më! Buka! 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 Shqiptari o të rënë u bëhë duhet shënë për cjerë diko shkume se për i noti të bërë shqiptari të prish kumë. U pasha familje të poshë të ty përë që ullë akon me rujsh, ha? Të rujsh akon të bro. Se apë rujsh e sulman diko shë, ha? Si dijet kërë në në gjithë dhe këna proshë që shumë. Ajve shush du që e në tëkë? I ratë lirë dhe bërë. Si janë bërë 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 bërë. Shmisa hatë, ajdo. Ua theva të omë kësha lëshin, ati më shfa shtybje këtë të më qërru. Jo, me kushe të shfar bëjlje e kam ta. Jo, unë kësha të lëshin, unë kësha të. Me vëllohin parit si pull e nuk. Të ka përseva, s'ki më rritë, mo. E shumë dhe shtajtë së më rritë, nëse e kom posën, do. Ba bësh, ju mora shtë të shampone, në shtana gjinë në rrugës, dikon. Që vëllohin, pa disa pare t'i ke bëte. Fabrikë shampone që. Po kur po mes që shtë në për stërvite, po më vynë. Më shtani, bo. Dhe shetë mjesht, të këtë. Ane që që kanë shumë, po këta janë shpart për futbol, Allah hile. Bo, vesh një sen, a manet, patallo. Ati madhë në manja vidiqin. Vidiqin, a midiqin. Vidiqin, po. Të rovët me luë. Kësh,
Kua pasha ma mirë në pëthë herë se lo? U hinë në një pështërë. Vesh po t'kallëzhej. Qa të mbjen me vijqa me lujtë, une po t'kallëzhej me njerë kithë në zhvim. Qa është të bob ka zamë? Qështë kam, që po njësh? Mjerë me. Fu, që shë interesant kje jetë a kur bosh, e rëtë bosh dhe qysh, qysh ndrën jetë a? Qysh ndrën bosh? O, zëtë veshpar ere më rokë nosha, mërë, kim kish marë madhe mu la mu i nëzët? Vesh me taza kaja e nanën krytë tasë mu ka po. Kusha? Hyn! Era hyn me me. Qysh? Dikush. Mirë mrama, zotë misin? Hadje, mirë. Mirë mrama. Kjo është një ngjarje historike për Kosovën. Në recepcionin duke pritur menaxheri PSG-s, MTD-s dhe menaxheri Barcelonës. A mundën me hymë rana? MTD-s. Manchesterit. A mundën me hymë rana? Nuk bo. Se jem zonë edhe fuha në nërbës, ka përbërime psikologike. Dhe të pak jashtë jem të menuat, lëta. Pa, në ban një fatë me bo me të. Dhe të marja në fatë. E kjera ndalju me fatë rëftësht. Më bëllë mirja bu nëse bëllë lëfë kema. Me njerë si të bosh, e da bani fata të lëfë dhe në lajnë. Mu të dusë, va. Anive më të dusë. E zhjurëte na, jo. Kjo më e pa bosh, pasha zëtin që kje, që kje fa, ma të shish, pa më lëfë dhe frime për ma zemë. Ata, feje bre bo, feje. Feje, pa jo loha, jo, feje, pa ku me cvjerru, e bash me ty. Lohi, mi sa ka të bu lohi, jo. Uen shen, shen, pak zonin, shen. Kusho, qëtër? Hajde, bre, hajde! Kusho? Qërë, mërë, qërë? Pa, përru, përru, përru! Mirë, rama, good evening! Mirë se keni ardhë, mësir. Pa, përru! Qërë, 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 se më ka lapijet ujtë në zetë, më ka duhelë. Qërë, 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 qërë. A i në mirë? E mirë, orë, qërë, ne? Mina kënosh të hongë, krymë ju latë, gjithë shka së hongë. Na mirë të se po. Edhe jom la, jom shpër la. I pa që po mirë. Thanks. Parë është gjushini? Mirë fa ndirit me sen. Qa që i vej? E di valoj. Ka marrë dhe funë. I e marrë dhe lujë pare parë që parë. Jo me sen ta marrë. Në mërë. Ja, e trukë në ka marrë për pare. Po, në ka marrë. Mi përshëndet mas pari, mi se keni arë në vendin tonë, mi se keni arë në vend lindje. Po, kena jena në vendin tonë, pari. Gjithë populli shqiptar është gëzu që arë të fuka. E di, pari. Edhe unë, si përfaqësus i komtarës kushezim, kam arë mirë taku juve personalisht. Qa përdoj? Të gjithë shqiptarët kuda që janë gëzuhen me suksesin e fukës. Gëzohemi me gollat e tua që i kërja. Na ke bëk renarë që jem shqiptarë. Bravo, baba! Edhe shkolla që e ka kry Fuka, a të qysh po thikët atash, ja këna lanë emrin e Fukës. E... Emrin tën, ja këna lanë metros për funi komaranit, emrin tën. Qe e bajo? Shaj, respekti. Ah, qak, kjo falerondi, qak. Kejtë e drejtë dhe drejtë, mas pari, për tifozat këtë që zi, edhe për këmë me ndoë shqiptar, unë e desh që dashti. Qere, parush? Ti e falerondi. E vlat, e shpak mus mundzej, ti me që ru i komti, parush. Kur kem nga pabuk, kur ne e ka përqyëm ku vinin ilegalisht në përthera e në përgjepeka, ku ke kumptoria edhe ku kjeti me orë një që buk me në dhonë një por pati ka t'jollit me apru? Jëm dollë që shpëdhët baba në masin të autobusit jëm hionë e ketë me ulljën bo me ftyrë dhe në Gjermani. Ka t'le për qenë? Unë ka kopë qenë në kofi me Hungari, unë ka ka shumë vend keqë. Kur së gjina i qenës kush unë ka ka shumë? Edhe mështë ishin ku unë kry, pa farosh, edhe kjepa, edhe është një farë mosti i e me lëpë. Me e lyhe që djollë, ky sakat po me metë, farosh, edhe unë i pata shkyu e letër komptarës, i pata thonë, ministrisht bujtësis, ama qëni një kamion kjepë, se s'pë i kjepë kushtet, se ja që lëmë bunarin të këtërë në nënkërkrat, me shti djollin në kjepë, në nënkërëp, Keshën Ministri Jashtë Shqipnisë Bëjqinë, së ishen lija zë këtë këtë varënu. Edhe ka të i përdua së tatu. Kur? Qësh? Për shok të u që apërdo të e përdo të... Lësë, ka dole mas pari, shok të e mi me kini qujtë rathorë. Balën beramin, granit gjakën, gjithan shashirin, caunën, kejta. Me kini qujtë rathorë. Djemë tënë, të këmë? Lazët tënë. Ambasadorat e futbolit me qujtë rathorë, patretin futbolat e në sportë. A i me tëpë, të apesin Shqipojnje, këtë rasët nga të armikot që e kalta Shqiptarin e këmë. Që vëllohi, vëshvesh një i Kosovë, se pat mytë se kësha ljonë. A unë e lujsham me pulla në Gjermani, 20 pulla e qështë në stadion,
Vëth e bëjsham me të babë, ka pa, asë jo së me kema ma marrë të apen, asë me qëkat jo. E, vërtet, keni hjek shumë, veç ko problem. Ka dole se na unëzhem pak, se neve jenë të na firë pi fillimit dujes, kështu vip, apet dhe në fund dujes. Ere, po, të me Barcelona, Manchester, në kaj? Po, na me shëje kuj, kemi luftu për shimine për molle, në nërët puna, luftojmë edhe në teren, edhe gjoli. Për që ata të të vanë komptores, ku që zip, po! Veç pak! Ma bosh, veç do mi ka dhuti qka, qëre, unë jam për me lutë këmëtore Shqipëris. Veç në momente që pranot Kosova shtet edhe na prana FIFA, unë po t'ka zhej që u lujë për shtetën dem. U kërja ju. Për flamurin të. Vatoni o vatan. Se që t'jom linë, që t'jom rritë edhe du me e pjetë për Kosova, veç po t'ka zhej. Klauzot, ma bosh. Klauzot në kontarot. Po mirë, nëse i pjem fukës me lujtë Kosovë Shqipëni, a dhe që i pjem me lujtë? Boras? Boras? Ja, më mona i të pikonës, më lojtë ata dhe rejë gëllë, veç po t'kallëzaj. Po t'ja po lupë për bastuare, a për kombe, vlad? Qyrë më për bastuare, për futbol dhe futbol? Unë po t'kallëzaj që tri zëma... Po mire, qëtësi, veç pak. Shefi, po më t'jim të rejë, shefi. Veç pak, vëllu da qëtësi. Përshëndetje, shef. A ju e mirë? Në Bruxellin, ja, po? Që është ka lutë në pushime? Në pale, vëshpak. Në duha vëshpak, qëtësi. Shef, jam këtu në takjem, po i kom fëtu në komptare, me ndërru ofertën, po shef, nuk është problemesh, fajnë dirit shumë, urime shef, urime keni me ju një histori për këto bisetimet sukseshme, fajnë dirit shef, më ndonë në shtetë me të përgjët. Po? Shefi, një marveshje tjetër e ka. Po? Po thot, që ju duni me lujt për komptarën e Kosovës, se është planu në UEFA. Ua, e të përherë, ua, falim njerës, ua, la, qëqërë. Shpolla, shefi, të fërë, se pas ka kryu e pun, pas ka kryu. Ja, pas, ha, se kur se dhjet. Veç Bashkimi Evropian i ka dhe disa kushte. I ka, po thot, në komptarën e Kosovës duhet me lujt edhe 4 sën. Qësh? Lujt edhe 4 sën. Shantës ka. Serbëri. Po, a ti që duke a gjuhet të open serbi ki? Shantës ka. Gjuhun me se se dokument është marrë eshe. Pra, unë që s'ma gjuhet të open, unë e marrë i bëj zuz, dhe i të gola shkej vetë. Ma pëse bre politikë edhe në futbol? Po, kështu ka thonë Bashkimi Evropian, duhet me lujt edhe 4 serbëriut, po, sigurisht e prapje së mus, ata ta gjuhin të open. Ska shantës, unë s'ma nështë të pishë. E qka me bo, bre, vlatë? Për kësë, që të kën Jam i fyë e kumë që keqë, së mjetë të tërsa. Po se për i mbani, së ashtë i për zonë anë shole me gu. Ja, ti më shumë keqë. Që kaqë, hajde i këqyërim të kalëzojmë njësë. Qa mi thonë shefit? Shefit zdi. Edhe, edhe për dirjasht të familën, dirjasht, dirjasht. Qullohë mi bo, së ko ujë, halo. Së këmë qare, për shumë këmë të orë, apë. Të të ladikin.